Përshëndetje, ky është edicion informativ për ndjekësit e INTV në rrjetet sociale. Ju sjellim disa prej temave të përzgjedhura nga ne dhe informacionet të tjera të ditës. Nisbatimi i projektit Pyet Shtetin Pikal, nëpërmjet të cilit qytetarët mund të marrin informacione nga 7 institucione publike. Në një intervistë dhënë për INTV, drejtoresha për të drejtën e informimit Ardita Shehaj tregon se si mund të merren informacione të ndryshme nga ky portal. Kërkesat dhe ankesat e qytetarëve do të hidhen në një regjistër elektronik i cili garanton gjithashtu mbrojtjen e të dhënave personale. Pyet Shtetin.al është portali më i ri ku qytetarët mund të kërkojnë informacion mbi të dhënat e 7 institucioneve publike, mes tyre njësi të qeverisjes vendore, ministri dhe institucionet pavarura. Por si mund të bësh pjesë e këtij portali dhe si mund të kërkosh informacion? Është drejtoresha për të drejtën e informimit Ardita Shehaj, pranë Komisionerit për të drejtën e informimit dhe mbrojtjes të të dhënave personale, e cila për InNews jep detaje se si mund të marrësh informacion. Ne kemi miratuar një formular tip kërkese për informacion, por ai përmban emër mbi emër dhe nën shkrimin e qytetarit. Fillimisht Komisioneri për drejtën e informimit ka për detyrë të veprojë brenda 15 ditë puna. Pra në momentin që një institucion refuzon të kthejë përgjigje ose jep përgjigje të pjeshme dhe pranësh depozitohet një ankesë, atëherë ne brenda 15 ditëve duhet marrim masat e caktuara. Edhe pse portali tashmë është vënë nën monitorimin e Komisionerit për të drejtën e informimit, qëllimi i këtij institucioni është hartimi një regjistri elektronik të kërkesave dhe ankesave. Por një tjetër çështje shumë e rëndësishme është mbrojtja të dhënave personale. Themi gjithmonë që të dhënat në këto regjistra duhen publikuar të anonimizuara, por aq sa janë emra dhe mbiemra qytetarësh. Ndërsa emër dhe mbiemër, ndërsa emri i një organizate jo qeveritare mund të jetë publik. Menjëherë pasi u vënë në funksion ky portal, kanë nisur kërkesat për informacion, ndërsa benefitet janë disa, sqaron Ardita Shehaj. Kryesisht janë organizatat e shoqërisë civile ato që kanë filluar të shfaqin interes. Një regjistër i tillë është i rëndësishëm për të ditur në radhë të parë kërkesat, pra kush janë kërkesat për informacion publik që merr sot i gjithë shteti shqiptar. Gjithashtu është dhe një instrument për të afruar më tepër qytetarin me administratën. Projekti pilot ka nisur në disa institucione publike, ndërsa qëllimi është që brenda 2018-s ky format të instalohet në të gjitha institucionet qendrore dhe ato të varësisë së tyre, ndërsa vitin e ardhshëm është parashikuar që ky portal të jetë i aksesueshëm për të gjithë njësitë e pushtetit vendor. Moti i keq përfshin të gjithë vendin. Veriu i Shqipërisë mbulohet nga dëbora. Në zonat malore trashësia arrin deri në 40 cm. Mbeten të izoluar banorët e disa fshatrave. Bllokohet kalimi në disa rrugë, ndërkohë Shkodra dhe Rrëshëni zbardhen nga dëbora. Rreshtet e dendura shkaktojnë përmbytje dhe rëshqitje të dherave në zonat të tjera të vendit. Ky fund marsi ka sill probleme në zonat veriore të vendit pasi dëbora ka bllokuar disa qarqe. Po kështu nga shira të bllokuar janë dhe disa fshatra të Shkodrës dhe qarqeve të tjera të vendit. Disa fshatra të thellë të qarkut të Dibrës janë izoluar pasi trashësia e borës arrin deri në 40 cm. Dëbora ka rënë dhe brenda në qytet. E njëjta situatë është edhe në qarkun e Kuksit, ku bora ka zbardhur gjithë fshatrat deri në qytet, duke bllokuar disa nga zonat më të thella malore. Në zonat rurale, drejtuesit e makinave duhet të përdorin zinxhir, kurse Shkodra vijon të ketë probleme nga shiu që nuk është ndalur dhe është alternuar dhe me borë sot, e cila ka rënë me intensitet të ulët dhe brenda në qytet. Në disa fshatra banorët janë totalisht të bllokuar dhe ushqimet ju shkojnë vetëm nëpërmjet mjeteve të ushtrisë, ndërsa disa të tjerë janë evakuuar. Një situatë rënduar paraqitet edhe në qarqe të tjera ku ka përmbytje dhe rëshqitje dherash, ndërsa në orosh të mirëditës 10 shtëpi janë shembur pjesërisht nga erozioni. Rruga nacionale Shkëzet Durrës pak metra larg mbi kalimit ka patur shumë ujë pasi një pjesë e kanaleve janë të bllokuara dhe kjo ka vështirësuar kalimin e këmbësorëve dhe makinave. Edhe në qarkun Elbasanit janë shënuar rëshqitje të dherave, duke bërë që zonat rurale të jenë pjesërisht të pakalueshme. Probleme ka edhe në Porte, ku shumë tragjete janë vonuar pasi erash e fortë. Sinoptikanët kanë njoftuar që dhe sot moti do të jetë i keq, kështu që problemet nga shira dhe dëbora mund të shtohen në zonat më problematike të vendit, pasi dhe shkrirja e dëborës do të shtojë prurjet në kaskadat e hidrocentraleve. Moti i keq do na shoqërojë edhe gjatë fundjavës, ndaj kush ka bërë plane do detyrohet t'i anullojë. Mes natën e së dielës akrepat e orës do të shkojnë 60 minuta para. Ndryshimi i orës hap debat në Europë. Eurodeputetët propozojnë unifikimin e orës për të gjitha shtetet anëtare. Para se të merret ky vendim, do të kryhet një studim për efektet që një ndryshim i tillë do të sjellë.
Duke nisur nga mesnata e së dielës, do të flem një orë më pak, por do të shijojmë më shumë orë me ditë. Akrepat do të ndryshojnë në mesnat nga ora 2 në 3, pra shkojnë një orë përpara. Po a do të jetë kjo era e fundit që bëhet ky ndryshim? Mbase dhe po, pasi ndryshimi i orës ndodh 2 herë në vit, të dielën e javës së fundit të muajit mars dhe quhet ora verore, dhe po të fundit në tetor dhe quhet dimërore. Ka hapur një debat në Europë. Eurodeputetët kanë propozuar të qëndrojë gjithnjë ora verore me argumentin se përfitimet nga dita më e gjatë janë më të mëdha për banorët e Europës. Eurodeputetët kanë thënë se vendimi duhet të merret në nivel evropian dhe të aplikohet në të gjithë BE-n, që të gjitha shtetet të kenë një orë të unifikuar. Parlamenti Evropian gjithsesi në muajin shkurt vendosi që para se të shkojnë për votim, të kryhet më parë një studim shkencor mbi efektet që ndryshimi apo mos ndryshimi i orës do të sillte. Por disa studime paraprake tregojnë se ndërrimi 6 mujor i orëve sjell më tepër efekte negative. Gjatë kësaj kohe ka më pak infarkte, më shumë aksidente rrugore, dëmtime në shëndetin e të rinjve dhe të moshuarve. Një lëvizje e tillë është ndjekur nga shtete si Turqia, Islanda, Argentina, Kili, të cilat kanë kaluar në orët e përhershme verore. Ndryshimi i orës 2 herë në vit ka nisur të kryhet gjatë luftës së dytë botërore me qëllim që të kursejë energji, por studimet kanë treguar se kursimi s'ka qenë i përfillshëm dhe kjo është një tjetër arsye se pse po kërkohet sërish rikthimi i një ore të palëvizshme për gjatë gjithë vitit. Të gjithë jemi mërzitur nga kaq shumë ditë me shi, por pranvera shumë shpejt do të trokas. Pranvera konsiderohet si stina më e bukur e vitit, por disa e urrejnë atë dhe për këtë ka disa arsye. Gjithë ata që nuk kanë mundur të informohen me zhvillimet më të fundit për cilin lajmet kryesore në web. Indivi.pikal, probleme në mirë ditë, rëshqitja e dherave dëmton 10 shtëpi. Newsbomb.pikal, Prince Leka bën shkëputjen nga partia Lëvizja e Legalitetit. Syri.net, drejton të trafikun e drogës nga Shqipëria në Itali e Zvicër, arestohet Shqiptari. 360 grad, Elbasan, shembja e rrugës rezikon blokimin e 700 banorve. Opinion.pikal, aksident të kunaza e madhe, lëndohen 2 persona. Dhe jeta është qef, 72 orë pa energji elektrike Llogaraja, Ducati e Orikumi. Rreshtet e shumta të shiut kanë përfshirë edhe Kalifornin. Forcat e shpëtimit janë shpërndarë në teren, aty ku ujrat nuk kanë kursyer asnjëri. Ky ishte edicioni informativ për ndjekësit e INTV në rrjetet sociale. Ju falenderojmë për vëmendjen.